Zonja Kap, në fakt, e njeh Shqipërinë prej 25 vitesh dhe kryesisht ka ndjekur në këto 25 vite zhvillimin e sistemit shëndetësor në Shqipëri dhe padyshim që nga periudha kur është në OBSH, dhe sidomos që nga drejtimi i OBSH-s, Zyrës Rajonale të Europës, ka qenë një bashkëpunëtore e ngushtë e zhvilleve që kanë ndodhur në kujdesin shëndetësor në Shqipëri. Sigurisht që unë jam shumë i kënaqur nga bashkëpunimi gati 3 vjeçar me OBSH-n. Para pak javësh kemi miratuar edhe kuadrin 2 vjeçar 2016-17 të bashkëpunimit të mëtejshëm dhe padyshim edhe bashkëpunimi me OBSH-n, sipas ecurisë së zhvillimit të vendit dhe të sistemit shëndetësor, ka kaluar nga ndërhyrjet emergjente të viteve 90, të mbështetjes për raste krizash në fillim në fund 90-s, fillim viteve 2000, në kohën e krizës refugjatëve kosovar, tashti në nivel shumë të lartë, bashkëpunimi teknik, cilësor, në aspekte që janë shumë të rëndësishme për sistemin shëndetësor në Shqipëri, por që lidhen në fakt edhe me sfidat që ka OBSH-ja dhe sidomos zyra rajonale për Europën. Shëndet për gjithë, në fakt është një objektiv i agendës OBSH-s, por që përputhet praktikisht edhe me angazhimin në programin tonë qeverisës për mbulimin universal, apo atë që quhet shëndetësi falas. Mëtej, kësa janë bashkangjitur dhe angazhimet e SDG-ve për 2030, ku praktikisht shëndetësia tashmë në kriterin 3 është evidentuar në mënyrë më drejt për drejt. Padyshim që edhe në çfarë kemi bërë në këto 3 vite, kemi patur mbështetje në OBSH-s, cilën besoj se do të vazhdojmë ta kemi në disa aspekte të rëndësishme që lidhen me sistemin e informacionit shëndetësor, lidhen me qasjen e re në financimin e shëndetësisë, veprimet në mbulimin universal, nxitjen e promocionit, e parandalimit, e vënies së qytetarit në qendër të sistemit shëndetësor, por dhe me aspekte tjera që lidhen edhe me zhvillimet më të fundit që kanë ndodhur në Europë, me zbatimin e rregullores ndërkombëtare të shëndetësisë, apo dhe me ndihmën dhe mbështetjen që OBSH ka dhënë edhe në përgatitjen e vendit për të përballuar fluks të mundshëm refugjatësh që vinë nga vendet e gjirit dhe përgatitjen tonë për të përgjigjur kësaj. Edhe si fillim, unë nuk dua të zgjatej më shumë, po do të ftoja zonjën Jakap që të na japi impresionet paktën nga këto 2 ditë të vizitës dhe një farë pamje se si e ka parë në vite zhvillimin e shëndetësisë në vend. Your Excellency Prime Minister, Minister of Health, Dr. Bekai, colleagues, ladies and gentlemen. First of all, let me say that it's a real honor and pleasure for me to be back to Albania. I always feel like coming home when I come to your country. And when I leave my heart, part of my heart always stays here. I have been following developments here for about 25 years. I nderuar zoti kryeministër, i nderuar zoti ministër i shëndetësisë, zoti Beqaj, të nderuar koleg, sa herë që vi në Shqipëri ndihem si në shtëpinë time dhe sa herë që largohem që këtej ndihem se kanë rënë një pjesë të vetes time. I kam ndjekur të gjitha zhvillimet që kanë ndodhur në sistemin shëndetësor në Shqipëri në këto 25 vjet. I am very fortunate to be the regional director of a beautiful but very diverse region, but a region where health is a high priority for the member states, and as a result of this, the life expectancy in our region has been improving and increasing by 5 years in the last 30 years, and gradually the premature mortality and also the inequities in health started to decrease for the first time in the European region, which is a positive news. Është kënaqësi që jam drejtoresh e rajonit evropian të OBSH-s, një rajon kaq i bukur dhe gjithashtu i larmishëm. Gjatë punës së zhvilluar në këtë rajon është bërë mundur që jetëgjatësia të rritet me 5 vjet në këtë periudhë dhe nga ana tjetër të gjitha pabarazitë, pamundësitë në sistemin shëndetësor është bërë e mundur që të reduktohen. With regard to Albania, I am very impressed by what I saw during the last 2 days. And I would like to express my thanks to the Prime Minister as well as to the Minister of Health for making health such a high priority in recent developments in your country.
And I am sure that this will remain so also when the country will start to implement the Sustainable Development Agenda, where again health is very central to development like it is in Albania now. Më vjen mirë që shoh edhe zhvillimet e mira të përmirësuara në sistemin shëndetësor dhe që i kanë vërejtur në gjithë këtë periudhë që i vërejta edhe gjatë këtyre 2 ditëve. Besoj se agenda e cila përqendrohet tek objektivat e zhvillimit të qëndrueshëm do ta konsiderojë shëndetin në qendër, ashtu sikur sa i ka konsideruar deri tani. There are 3 issues that I thought to mention to you as an introduction. First of all, the life expectancy and the health status of the Albanian population is good. And this is the best investment into your economy. You have a good life expectancy, especially if you compare it with the neighboring countries. Mortality started to decrease, particularly mortality from cardiovascular diseases. This is also the result of the excellent tobacco control policy that the minister has introduced. Due to the Mediterranean diet and the relatively low level of alcohol consumption, also the health status is good in Albania. Ka 3 çështje të cilat dua të adresoj lidhur me gjendjen shëndetësore të popullatës në Shqipëri. Dhe para është jetëgjatësia e popullatës dhe gjendra e mirë shëndetësore. Besoj se investimi në shëndet është investimi më i mirë i cili mund të bëhet në popullatë dhe në ekonomi. Dhe jetëgjatësia në këtë vend duket se është mjaft mirë e krahasuar me vendet fqinje. Një arsye për këtë vërehet edhe tek ulja e sëmundjeve kardiovaskulare, të cilat kanë ardhur si rezultat i zbatimit politikave të tilla si kontrolli i duhanit, dieta mesdhetare dhe konsumi i ulët i alkoolit. Infectious diseases are low. Tuberculosis and HIV is low. These are still problems in the other parts of the European region. Also, the immunization program against the childhood infectious diseases is working very fine. It's nearly 100%. There are maybe 1 or 2% less than 100% immunization coverage, which is the best investment and the most cost-efficient and effective tool that you can do to protect your children. So I think overall the health situation is good. You are faced with some problems of chronic non-communicable diseases, as all the other countries of the European region, particularly cardiovascular diseases and cancer, and this is the focus of the interventions in the health system now. Një aspekt tjetër është se sëmundjet infektive janë gjithnjë në një numër më të pakët. Kështu vërehet një ulje ose pothuajse një numër shumë i vogël i personave të smur me tuberkulozë apo i situatës së personave me HIV. Problemet të cilat vërehen gjerësisht në rajonin evropian. Imunizimi dhe ndjekja e fëmijëve dhe sëmundjeve të moshës fëmijërore është mjaft e mirë, pothuajse 100% ose 98% e fëmijëve imunizohen, prevaksinohen. Investimi në shëndet dhe në mbrojtjen e fëmijëve është instrumenti më i mirë dhe më eficient në drejtim të kostos. Sigurisht që ka edhe probleme të cilat lidhen me sëmundjet jo të transmetueshme, të cilat janë të pranishme dhe një problem ekzistojnë në të gjithë rajonin e Evropës, të tilla si sëmundjet kardiovaskulare dhe kanceri. Due to these chronic non-communicable diseases, we have to invest a lot everywhere, including in Albania, into primary prevention, into secondary prevention, as well as care. And this is why I am so pleased that this country has gone such a long way with the tobacco control policies. And last year, actually, I gave an award to His Excellency Dr. Bekai at the European Regional Committee, where all the 53 European ministers were together to celebrate his achievements in tobacco control, which basically in several areas cut tobacco control to half, and there is a decrease among the young population. Investime sigurisht duhet bëhen për kontrollin e sëmundjeve jo të transmetueshme, të tilla si në parentalimin parësor dhe atë dytësor, si dhe në ofrimin e kujdesit atëherë kur është e nevojshme. 3 ministra janë mbledhur për t'i dhënë Zotit Beqa një çmim, i cili fokusohej tek përgjysmimi i përdorimit të duhanit, sidomos prej grup moshës së re. With regard to the secondary prevention, you have introduced a number of screening programs. And today I had the opportunity to visit the health checkups
in primary healthcare centers on the way to duress, and that is a very good investment. I saw a mobile mammography unit which is going around the country, and I am aware that you have 2 of these. And this regular health checkup, which is also followed up in terms of treatment and in terms of medication, this is a very, very good investment, both for primary as well as for secondary prevention. Përsa i përket parandalimit në nivelin yndyrtësor, kam bërë se depistimin, i cili sa vjen edhe po përhapet në Shqipëri, dhe sot pash 2 qendra afër rajonit të Durrësit ku ofrohej kontrolli bazë për popullatën. Gjithashtu pash edhe njësinë e mamografisë së lëvizshme, di që janë 2 të tilla në vend. Nga ana tjetër, vura re se check-upi bëhet rregullisht dhe ndonjëherë personat e bëjnë atë vazhdimisht dhe e rëndësishme është që ofrohet ndjekja, trajtimi dhe mjekimi në rast se evidentohen probleme. And what makes me really very happy is that the primary healthcare system, the GP system, has been strengthened, is continuously being strengthened in the country, which is great because you are bringing the healthcare closer to the patients, and that's what we advocate for in WHO also, to make the health system patient-centered, to bring the care close to the patient so that instead of them going to big hospitals far away, you should have facilities close to the patients where they get the basic treatment. And this is what's happening here. Kam vërej se sistemi I kujdesit parësor, gjithashtu edhe sistemi mjeku të përgjithshëm apo mjeku të familjes sa ka ardhur dhe është forcuar. Në këtë mënyrë, kujdesi shëndetësor ofrohet më afër pacientit. Pikërisht këtë dhe mbështet Organizata Botërore e Shëndetësisë që sistemi të ketë në qendër pacientin, në mënyrë që të mos jetë ky I fundit që t'i afrohet sistemit, por vetë sistemi ta identifikojë atë, t'i jap mundësi dhe të gjitha lehtësirat. If you look at the Sustainable Development Agenda up to 2030, you will see that health is an overriding priority because it is considered as part of development. But in the Sustainable Development Agenda also, universal health coverage is at the center of the development. And universal health coverage is a basic concept, a basic strategic direction of the health system in Albania now. And you consider universal health coverage in its complexity, which includes prevention, health promotion, treatment, care, rehabilitation, and also financial protection of the population. Përsa I përket realizimit të objektivave për zhvillimin e qëndrueshëm deri në vitin 2030, shëndeti është një prej prioriteteve kryesore. Dhe në Shqipëri, synimi kryesor është ofrimi I kujdesit dhe I mbulimit të universal me shërbime shëndetësore. Në këtë formë, në Shqipëri mendohet që të gjithë shëndeti do të jetë në bazë të direktivave dhe të drejtimeve strategjike. Mbulimi universal me shërbime shëndetësore është mjaft kompleks, I cili përqendrohet tek parandalimi, tek promovimi I shëndetit, tek trajtimi, tek mbulimi me të gjitha shërbimet. I was also pleased to note from the data before I came here that the out-of-pocket payment of the population has started to decrease in these last few years. And that is a positive direction which needs to continue. Nga të dhënat që kam marrë vesh përpara se sa të mbërja këtu, kuptova se pagesa nga xhepi I pacientëve, I klientëve sa ka ardhur dhe është zvogëluar dhe ky është një hap pozitiv. The third area that I wanted to mention to you is that these days health problems are really complex. And if you want to make progress on issues like obesity, which is a problem also in Albania, you need intersectoral collaboration. And this is the message also from the Sustainable Development Agenda. You need policy coherence between the sectors. You need close collaboration between the sectors. This goes both for obesity, but also for health security. If you want to prepare the country for any human or man-made or natural disaster or public health outbreak, you need very strong intersectoral collaboration. And also if you want to tackle very complex issues like the antimicrobial resistance, which is really complicated, you need to work closely between the human and the animal health sector, human and agricultural sectors. So intersectoral collaboration, the whole of government, whole of society approach is really crucial.
And I'm saying this also in the presence of His Excellency, the Prime Minister, because he can take a full lead on this and give full support to this, to the health sector. Aspekti i tretë mbi të cilin dua të ndalem është se shëndetësia është një problem mjaft kompleks. Çështje të tilla sikurse është obeziteti, i cili është i pranishëm jo vetëm në vendin tuaj, por në të gjithë rajonin, është një problem i cili kërkon një qasje ndërsektoriale. Dhe pikërisht këtë parashikon edhe agjenda e objektivave, e realizimit të objektivave për zhvillimin e qëndrueshëm, duhet koherencë dhe bashkëpunim ndërmjet të gjithë sektorëve. Nuk bëhet fjalë vetëm për adresimin e obezitetit, por edhe për çështje të tjera, sikurse është siguria në shëndet, në mënyrë që të adresohen probleme të papritura që mund të lindin apo shpërthime epidemike dhe vendi të jetë i gatshëm për t'i përballur ato. Përveç këtij, mund të përmendim këtu dhe rezistencën antimikrobiale, për të cilën duhet një bashkëpunim ndërmjet të gjithë sektorëve, atij të shëndetit human, shëndetit veterinar dhe të bujqësisë. Dhe pikërisht këtë çështje po e ngre këtu në praninë të shkëlqyesisë së tij, zotit kryeministër, në mënyrë që ai të marrë drejtimin e plotë dhe të japë mbështetjen e plotë për adresimin e këtyre çështjeve. So final comment is that we will continue with our comprehensive collaboration with the Minister of Health and with the other stakeholders in Albania. We have identified a number of areas for our collaboration. One is to continue with the overall health strategy development aligned with the SDG agenda. Then the NCD strategy, the chronic non-communicable diseases strategy, which is also supplemented by a reviewed and renewed policy for the cancer screening programs that will be a component of this NCD strategy. Then universal health coverage, any support from WHO that we may give, we are very ready to give because this is at the heart of our work as well. And then the health information system, where again there is a lot of positive development. Like today I saw the e-prescription in the hospital in Durres. I was very impressed by that. It's a very good initiative, but we have to introduce the ICD-10. We have to move further with many other areas of health information system development, like step survey of the risk factors of the population, to have very reliable evidence for the policy decisions. And this is also an area in our collaboration. Dhe çështja e fundit me të cilën dua ta përmbledh është bashkëpunimi ynë, i cili do të jetë gjithëpërfshirës me Ministrinë e Shëndetësisë dhe me aktorët e tjerë. Dhe këtu dua të nënvizoj 4 pika. Sikurse është strategjia e përgjithshme e sistemit shëndetësor, e cila është në të njëjtën linjë dhe me të njëjtat objektiva të zhvillimit të qëndrueshëm. Pika e dytë ka të bëjë me strategjinë për sëmundjet jo të transmetueshme. Dhe politika e re, e cila ka të bëjë me depistimin e kancerit, do të bashkangjitet kësaj strategjie. Pika e tretë ka të bëjë me mbulimin universal me shërbime shëndetësore, OBSH-ja gjithnjë do ja mbështetjen e vet në këtë drejtim. Pika e katërt ka të bëjë me sistemet informatizimit të shërbimit shëndetësor. Sot në Durrës më bëri përshtypje receta elektronike që pash, më duket një hap shumë i mirë. Nga ana tjetër duhet punuar për të zbatuar sistemin ICD-10. Duhet punuar gjithashtu për të zbatuar sisteme që kanë të bëjnë me studimet dhe anketimet e hapashapshme, studimet cilat kanë të bëjnë me identifikimin e faktorëve të rrezikut, në mënyrë që të mblidhen provat, faktet e mjaftueshme që t'i orientojnë siç duhet politik bërësit. So to summarize, let me say that you are on the right track. This is what needs to continue. And further development along these lines is very important for the population. All these measures and initiatives are for the benefit of the population, and that is a great thing, and that's what we have to put at the center of the health system development, and WHO is fully behind on all this. Of course, the country will need additional resources, and I'm fully aware of all the initiatives to attract some private resources into the health system. This is a must in every country, and when you attract private resources, obviously there are discussions around this, and then you need a good legislation around and regulation around the involvement of the private sector. But this is the way to go, because there is a limited amount of public funding, although public funding will also have to increase in the coming years as the economy allows it, but it will never be enough because the demand on the health system is so big from the population, it will never be enough to rely only on public funding. So you will always need private sector funding, but the regulation around it is crucial.
Ju jeni në drejtimin e duhur për sa i përket zhvillimit të shërbimeve shëndetësore në mbështetje të popullatës. Gjithashtu masat dhe iniciativat e ndërmarra janë në mbështetje të popullatës dhe OBSH-ja do të vazhdojë t'ju mbështesë. Për të arritur këtë, sigurisht është e nevojshme të kenë burime dhe ju po bëni çmos për të tërhequr edhe burimet private. Për ta realizuar këtë, shpesh lindin diskutime, prandaj është e nevojshme që legjislacioni dhe rregulloret të jenë të sakta për të rregulluar bashkëpunimin me sektorin privat. Financimet publike nuk do t'jenë kur të mjaftueshme, ndërkohë që kërkesa për mbulim e shërbime shëndetësore nga popullata do t'jetë gjithnjë në rritje. Prandaj është e nevojshme që legjislacioni dhe gjithçka që rregullon bashkëpunimin me privatin të jetë i saktë. Thank you very much. Faleminderit. Faleminderit, Suzana. Para se kalojmë ndoshta për diskutim, unë do të kërkoja një ndërhyrje të kryeministrit. Shumë faleminderit drejtores OBSH-s për Evropën, faleminderit edhe të gjithë ju që jeni këtu për këtë takim i cili është organizuar për të krijuar mundësinë e një komunikimi mes zonjës dhe jush, po përmes kësaj edhe publikut, pas një vizite 2 ditore që rezulton nga çfarë dëgjova edhe këtu, po dhe më parë për drejtores OBSH-s për Evropën, të ketë qenë e mjaftueshme për të konstatuar një ndryshim rrënjësor që ka nisur, natyrisht, jo i përfunduar, largës që një përfunduar, në rrugën e rilindjes shëndetësisë. Jo, me shumë interes, jo vetëm prezantimin që zonja bëri këtu, po dhe çka diskutuam më parë së bashku, dhe duhet veçoj theksin që ajo vendosi tek disa komponent të programit ton, që tani më kanë gjetur zbatim dhe që padrejtësisht, sipas nesh, janë anatemuar dhe kritikuar, për të thënë një fjalë të butë, në fakt. Duke filluar nga check-upi falas, për cilin OBSH-ja jep një vlerësim maksimal, si një hap shumë i rëndësishëm për të krijuar një bazë të dhënash lidhur me shëndetin e popullsisë dhe për të evidentuar pikat më të dobta ku duhet më pas të fokusohet sistemi. Por nga ana tjetër, duke krijuar mundësinë për një numër shumë të konsiderueshëm njerëzish në periudhën e rrezikshmërisë nga smundjet, që të mund të pararendin me një kosto shumë më të ulët në të gjitha planet për shkallëzimin e smundjeve me cilat praktikisht njihen vetëm pasi bëjnë check-upin. Po ashtu dëgjova fjalë superlative për një sër ndërhyrjesh tjera, duke filluar nga krijimi i kushteve për një kujdes shëndetësor falas tek mjeku i familjes, tek partneriteti publik-privat për hemodializën, madje teksa po më tregonte lidhur me komunikimin me disa pacientë që kishte pasur rastësisht gjatë vizitës së zonjës në spital, dhe për tonet e tyre shumë
komplimentuese, e pyeta mos vallë kanë qenë të organizuar paraprakisht nga ministri apo nga ministria që të flasin mirë për shërbimin. Dhe përgjigja ishte që po ndërkohë shërbimi fliste vetë për vetveten. Po ashtu ndërhyrja për ripërtritin e gjithë mjeteve për ndërhyrjet kirurgjikale që ka filluar nga spitali Nën Tereza dhe do të shtrihet mëtej në të gjithë teritorin përmes partneritetit publik-privat. Nuk po zgjate më shumë, jam i bindur që do të kemi më tutje në vijim lajme tjera të mira nga ky front, një front shumë i vështirë, sepse është e njohur botërisht që çfarëdo të bësh në shëndetësi nuk ka se si të jetë mjaft. Dhe për më tepër pastaj nuk ka se si të mund të mjaftoj për njerëzit që kanë nevojë për shërbim. Por me nënvizimin që në 25 vjet për herë të parë financimi publik për shëndetësinë ka tejkaluar financimin privat, ende në një shifër shumë të ulët në raport me nivelin e OECD-s, vlen të theksohet se të gjitha indikacionet që nga vendet që ne kemi studiuar, tek ekspertët e vendeve të ndryshme që na kanë asistuar, deri tek zëri autoritar i OBSH-s, që nga pamja e ekspertizës nuk ka të sharë, na shtyn pashmangshmërisht në drejtimin ku jemi nisur. Të vazhdojmë të ndërtojmë partneritet publik-privat për t'i dhënë njerëzve një shërbim më të mirë. Të krijojmë përmes partneritetit publik-privat kushtet që të financojmë shumë më shpejt dhe shumë më shumë në një kohë të shkurtër, duke shlyer në një afat të mesëm apo të gjatë investimin për cilin njerëzit kanë nevojë tani. Gjë që me buxhetin e shtetit, sado të arrisim buxhetin e shtetit, është e pamundur. Vërtet kemi pasur nivelin më të lartë financimit shëndetësisë në Shqipëri gjatë 25 viteve të fundit. Vërtet kemi bërë shumë ndryshime, por të pamjaftueshme, por në fund ditës llogaria përsëri është shumë e thjeshtë. Me partneritetin publik-privat mund të bëjmë shumë herë më tepër investime dhe mund të garantojmë shumë herë më tepër cilësi shërbimi. Jemi shumë të fokusuar me në bashkëpunim dhe me drejtoren e qendrës spitalore universitare që bën një punë absolutisht të shkëlqyer, por edhe me të tjera struktura për të rritur kapacitetet spitalore duke përfshirë në këtë proces sipërmarrjen private. Dhe përmes sipërmarrjes private duke përfshirë bankat. Por gjithmonë pa rritur asnjë qindar përkundrazi barrën tek njerëzit nevojë për shërbim shëndetësor, se ky është thelbi. Dhe rruga jonë drejt asaj që kemi quajtur shëndetësia falas, dhe që në gjuhën e OBSH-s është mbulimi shëndetësor universal, është e domosdoshme që të vazhdojmë të ulim atë që ka njerëzit nxjerrin direkt nga xhepi ku ka nevojë për shërbim shëndetësor, çka e kemi ulur në mënyrë drastike, sepse janë ulur mesarisht 6 herë, mos gabohem, tarifat
e personave të pasiguruar në shërbimin shëndetësor. Pra ata ulim, shkojmë në një ulje të mëtejshme, çka e diskutuam edhe në takim. Por që të bëjmë këtë, duhet të gjejmë dhe të rrisim burimet alternative të financimit. Dhe ndryshimi themelor në konceptin ton të partneritetit publik-privat, apo që ka hyrë në debatin për shëndetësinë me fjalën e pisët në thonjza koncesion, dhe koncesioni vjen më parë është pikërisht ky. Krijojmë kushtet për të thithur më shumë para në një kohë më të shpejtë nga sipërmarrja, por nuk ja ngarkojmë personave nevojë për shërbimin. Pra nuk i themi personave sot që shkojnë për të marrë shërbim në spital paguaj 6 herë më shumë sepse ne kemi fut privatin në këtë mes. Po përkundrazi, sot personat që shkojnë në spital dhe marrin shërbim pagojnë 6 herë më pak se ç'paguanin deri në fillim të këtij viti, do të paguajnë edhe më pak, ndërkohë që shërbimi do të rritet. Si ndodh kjo? Kjo ndodh sepse shteti merr përsipër që në afat të mesëm apo të gjatë të shlyej këto investime që vinë nga privati, i cili sigurisht që futet në këtë bashkëpunim për të fituar, nuk futet për të dëruar Nën Terezën. Ama e rëndësishme është që në fund ditës, në fund të këtyre procese, kemi një situatë win-win ku fitojnë të dyja palët dhe mbi të gjitha ku përfituesi i drejt për drejt është njeriu në nevojë për shërbim shëndetësor.